10 fakte të çuditshme me trupin e njeriut. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shkencëtarët vazhdojnë të studiojnë dhe të mësojnë gjëra të reja në lidhje me specjet e evoluara. Ka 37 trilion qeliza në trupin ton, dhe shumica e tyre në të vërtet përbëhen nga baktere dhe metanogjene. Trupat tan janë afërsisht 60% ujë, prandaj është kaq e rëndësishme të pini ujë çdo ditë. Nuk ka asnjë mënyrë me të cilën ne mund ta strukturojmë trupin ton që të jetë pikërisht ashtu siç duam. Krijimi një diete specifike dhe ushtrimesh ndihmon me kalimin e kohës, por ndonjëherë është e vështirë të kalosh gjenetikën dhe problemet eventuale që mund të lindin në të ardhmen. Këtu janë disa fakte të tjera interesante në lidhje me trupin e njeriut që ndoshta nuk i dinin. Një mëlet për të buzëqeshur. Më shumë muskuj kërkohen për të krijuar një fytyrë të trishtuar sesa për të buzëqeshur. Kjo sepse goja e të gjithëve tashmë është formuar pak e lakuar lart. 2 seks në vend të ibuprofenit. Për shkak se trupat do të fillojnë të përqendrohen në marrëdhënie seksuale. Çdo dhimbje që njerëzit ndjejnë në nyje ose kur kanë një dhimbje koke do të zhduket nëse bëjnë seks. Kimikatet e lëshuara gjatë aktit ndihmojnë gjithashtu në lehtësimin e çdo dhimbjeje që keni. 3 makineri bordhe. 40 fakte interesante që duhet t'i dini për bordhen. Njerëzit janë krijesa mjaft të neveritshme. Një nga shumë arsyet pse është për shkak të lëshimit të gazërave vazhdimisht gjatë gjithë ditës. Kjo zakonisht ndodh midis 12-18 herë çdo 24 orë. 4 të shtimat janë shumë të shpejta. Ajri dhe grimcat në hundët e njerëzve mund të nxitojnë deri në 160 km në orë kur të shtin. 5 njerëzit e zgjuar ëndrojnë më shumë. Ata që kanë një inteligjencë më të lartë në përgjithësi ëndrojnë më shumë. Shpesh valët e trurit do të rriten dhe njerëzit mund të jenë edhe më të zgjuar ndërsa ndërojnë. 6 drejtueset e gishtave të pakuptimta. Në të vërtet nuk ka ndonjë arsye për gishtin e këmbës. Nuk ndihmon në ekuilibër. Zakonisht është i mbushur me çorape dhe këpucë dhe thjesht vepron si një antar shtesë i trupit ton. Në të vërtet nuk ka ndonjë arsye për drejtueset e gishtave të këmbës. Nuk ndihmon në ekuilibër. Zakonisht është i mbushur me çorape dhe këpucë dhe thjesht vepron si një antar shtesë i trupit ton. 7 uji është shumë i rëndësishëm. Nëse ka ndonjë rregull që njerëzit duhet të ndjekin çdo ditë, është pirja e një gjysmë galoni uji çdo ditë. Truri i njeriut përbëhet nga 80% ujë dhe trupi mund të pastrohet nga problemet me të. Gjithashtu mund të parandalojë njerëzit që han shumë para një vakti dhe mund të ndihmojë në humbjen e peshës. 8 kuret çdo ditë. 10 faktet të çuditshme me trupin e njeriut. Të gjithë humbin rreth 1 cm të gjatësisë së tyre çdo ditë. Kërcet e kockave tona ngjeshen gjatë gjithë ditës dhe janë në kulmin e tyre çdo mëngjes. 9 ereksionet natën. Ka një arsye pse shumica e burrave do të zgjohen së bashku me atë mikun e tyre. Druri i mëngjesit shkaktohet nga ereksionet të shumta që ndodhin çdo 30 deri në 60 minuta gjatë një cikli gjumi. 10 hunda kujton shumë aroma. Hunda e të gjithëve ngacmon trurin kur një erë e re depërton në zonë. Ne të gjithë mund të kujtojmë 50.000 aroma të ndryshme. Gratë zakonisht kanë një nuhatje më të mirë se sa kolegët e tyre meshkujt.